Kujdes gjatë ngasjes. Është shenja e komunikacionit rrugor që po vendoset në magistralën Prishtinë-Mitrovicë. Në këtë mënyrë këta punëtor ndonë se jo në numër të madh, po përgatitin terrenin për fillimin e punimeve të kësaj rruge, ndërtimi së cilës kishte nisur në vitin 2009 e që ky projekt për rreth 15 vjet u përcoll me probleme të mëdha e nuk arriti të përfundoj. Megjithatë, në nënshkrimi i fundit të një kontrate të re jep shpresë tek ata që frekuentojnë çdo ditë këtë aks rrugor. Vallë boçet 14 vjet veç to prit to prit. Kolog na po në orë 5 km ka vështirë, në orë na bën me shkutë mushtrim. Por ka prej banorve që mendojnë se kjo rrugë do të jetë kështu që shka qenë për më shumë se një dekad. Që gati 20 vjetë ja ka njësë, shumë njëmë skeptik. Ti mërë men, a jeni arve sajdi? E pes që ka që një pas njësë një pshatar me kolica, më ati kështë më reqë. Ndërko me datën 8 të këti muaj, Ministria Infrastrukturës ka nënshkruar kontrat me operatorët ekonomik Hidrostori Sofia dhe Eskavatori nga Bulgaria dhe Kosova për përfundimin e rrugës nacionale Prishtinë-Mitrovicë. Pa përfunduar ka mbetur segmenti nga lumi i madh deri në Gojbul me një gjatësi prej 9.78 km. E nga kompania që do t'i kryjë këto punime thonë se intenzivisht do të fillojnë të hënën. Ne si kompani veç se jemi shumë afër fillimeve të punës me kapacitet të plot duke filluar nga data 26.02.2024, me afat më të shkurtër nga mobilizimi prej 28 ditësh dhe normalisht duke rritur dhe numrin e punëtorëve dhe mjeteve të rënda në vend punishte, është shprehur Sadat Rysha në një përgjigje për RTK-n. Në ditën e nënshkrimit të kësaj kontrate, Ministri Infrastrukturës Libor Naliu tha se si pas marveshjes, i është dhënë afat kompanisë që brenda 12 muajve të i përfundoj punimet. Ky projekt financohet nga hoamarja nga fondi OPEC-ut për zhvillim ndërkombëtar në bashkëfinancim me fondi Saudit për zhvillim, në vlerë prej 25 milion eurosh. Në orët e pa...